Gjelza, cilin ves apo vetit keqe nuk do doni ta merrte Elena nga ti dhe fisi? Nështë nga unë, po e them. Okay. Nuk isha pas qef me qenë temperamente si e mund. Me qenë pak ma me lshupe. A do të shfaqeshit sërish nudo nëse do t'i ofrohej një rol filmi, ashtu si që keni qenë të Bjeshkët e Enamura? Të Bjeshkët e Enamura kom qenë topless, nudo asë një herë. Do me thonë ka qenë vetëm pjesa si për me. Nëse ajo s'kenë do t'arsyetohej me diçka që do duke bukur artistike, që nështë ata që vërtet e shikojnë filmin, ka me qenë pjesa e fundi që kanë me shiku, po pa problem. Ok, fajnë ndirë, Gjeza. Shtove, fash kuje, kuze se kuon. Jo, nuk, po, jo, asë. Fatos, cili është mesazhi i fundi që e ke shkëmbyer me bashkëshortën, na trego tash. Mesazhi? Telefonin, po. Apo bëjnë qikat? Jo, garant. Kamera... Pret një rrës, më së gësë. Pret një, më së fshi, më së fshi. Jo, më së fshi. Ale umën, po më vranë jefëcëm, okej. Qysh? Ale umën për qikën, po më vranë jefëcëm. Tu do është më ardhë këto. Si jetojmë bërnicë, bashkë. Ale umën në... Që, këshyre, ale umën, po më vranë jefëcëm. Okej, do me fanë... Njëti kemi mesajët kështu. Po da është normalja. Nese dhe diçka tjetër për këtës mësë hamot, diçka në paska solë. Edhe pytja e fundit, ke filluar të merësh me kultivimin e këpurdave, a pja u shema shumë hajrin këpurdave, a orti? Që unë sova diçka kështu? Këpurda ke valojnë stres, artin e kom të shill këtë puna, jo ke laboratore sopë, ke shumë i shtirë si biznes. Pytja ishte ku t'ja shë hajri ma shumë? Ha, valojnë artit pak ma shumë se asaj, se shumë ma stresaj, unë e kom të katë qilin.